Leku nga Malizi, unë jam që kima e një që vi nga Malizi dhe uroj që mos në më ndërprejni. Unë do bëj një koment, ndoshta dhe ndoshta të edukoj, sepse Zoti Kryeministri bërë një thirrje për edukim. Para kësaj këtij eventi më kanë thënë që nga shumë autokranë dhe urryes të lirisë së fjalës dhe medias së lirë në këtë rajon është njëri që nuk është dhe mendova se ish artist ose artist, Zoti Rama është një nga ata ose njëri nga këta Gjukanovic, Gruevski, Erdogan, Mitsotaki, Vučić ose Orban që është hungarez. Por tani nuk e di për fat keq Shqipërinë dhe situatën në Shqipëri me median, por atë që ka thënë Zoti Kryeministër, në fillim mendova se është një tmerr i vërtet, një ankth dhe po dëgjoj atë që ka thënë Kryeministri dhe Lordi i Malizi Gjukanovic se kjo histori për të gjitha mediat si bastard ose për mediat ose pas një media profesionale ose media të tilla. Unë po dëgjoja nga kam dëgjuar nga ikë për nga 25 vite tashmë që e dëgjoj në fakt. Dhe deri kur Trump doli në një demokraci të madhe si Amerika, mendova se ai ka të drejtë, ndoshta unë jam gabim sepse kam 25-30 vite punë në këtë fushë dhe unë jam gënjeshtar dhe jam një bastard i cili pretendoi dhe pretendoi dhe dënoi persona të tillë si Gjukanovic. Po kur Zoti Trump doli në Amerikë dhe në New York Times dhe tha që në Washington Post dhe tha që dhe është faleminderit Zoti Trump ose Zoti Rama, sepse tani e di që e shoh që media jon po luan një rol të madh dhe është një rol serioz, një media serioze dhe besueshme për të kritikuar politikanët, për të kritikuar çdo lloj qeverie, për të kontrolluar kur ata abuzojnë me pushtetin dhe janë të korruptuara. Ju tha që dikush një antar kanë përmendur të antar familjes tënde sigurisht kur keni një situatë në Malinezi për shkak kur vëllai është personi më i pasur në vend pa kompani, pa një ditë pune, ose nëse djali juaj po them është milioner me kur është 25 vjeç, pra ose nëse keni një motër e cila është avokate dhe është milionere, gjithashtu është sepse ata janë gjeni apo sepse ata janë motra vlezër të bi të kësaj teme. Dhe kjo është tema për median e lirë, pra edhe një këshill tjetër ose pyetje. Nëse është situata në Shqipëri si që thatë ju, unë nuk e besoj, sepse është ngjashme në fakt, ndoshta me Vučić, për shumë miku juaj, çdo ditë thot çan se si media e lirë në Serbi e kritikon, që gjë që është e vërtet, por nëse situata është që thoni ju, sa vite ka, 10-15 vjet që jeni kryeministër, pra cila është përgjësia juaj? Pse nuk keni ngritur institucione, vetë rregullimi nuk është një instrument, mjet për të mbrojtur publikun, për të mbrojtur ju. Po është janë gjykatat, është prokuroria, janë institucionet, ose bordet vetë rregulluese për median elektronike, agjencia për elementë gjëra të tjera. Kjo do të thotë që përgjësia në Kroaci, për shumë, askush nuk ankohet për median. Ka dhe media që bëjnë kritika çdo ditë për shërbimin publik, ju lutem, zotëri. Por 24 historia juaj 24 minuta që për mediat që kemi edhe në këtë rajon kemi rojtar, këtu kemi kryeredaktorin i cili ka të njëjtin standard dhe cilësi si erë si kryeredaktori The Guardian i cili donte të kontrollon disa gjëra me ju. Pra për të kontrolluar faktet për median e lirë. Pra nëse sakrifikojmë të gjithë jetën tonë 30 vite për këtë, nuk mund të thuash që të gjithë ne jemi bastard, ose asnjëri nga ne nuk di gjë. Zotëri, ju lutem duhet të më dëgjoni, ju dëgjova ju. Ju dëgjova dhe ja, kjo është. Duar trokasin për një gjë që s'ka lidhje me atë çfarë thash unë.
Jo, ky reagim nuk është fjalë lirë. Është z I lirë, po jo fjalë lirë. Si mund vetë rregulloheni duke bërë kështu? Është e pamundur. Cëfari u bon shumë vite që nuk flas, as nuk flas për këto gjëra. Nuk ankohem, nuk them as gjë për gazetarët që është prej shumë vitesh. Luftën time e kam bërë, e kam humbur dhe kaq. E dyta, jeni ju që më ftuat mua. Nuk ju ftova unë, ju më ftuat mua. Mirë? Kështu që pash programin ishte 30 minuta. Nëse do të ishte 24, do të ishte shkurt. Së treti, nuk thash asnjëherë që ju jeni bastard. Thash diçka tjetër. Thash, ka disa që bëjnë punën e tyre. Mund të shihni regjistrimin dhe kur shihni regjistrimin ndoshta do të ndjeni keq për mënyrën se si e kuptoni gazetarin sepse pikë së pari gazetaria ka të bëjë me të dëgjuarit. Por në qoftë se do dëgjoni atë që tha, do të kuptoni që s'm keni dëgjuar mua. Thash gjëra krejt ndryshme. Krejt ndryshme. Po, dikush që bën atë zhurm që bën edhe kur dëgjon fjalën, i shkon, nuk dëgjon. Pra më dëgjon edhe një herë. Ka nga ata që i bëjnë punën e tyre mirë. Unë nuk thash të gjithë, unë kurrë nuk them të gjithë. Ashtu siç jo të gjithë politikanët janë njësoj, sigurisht as gazetarët nuk janë të gjithë njësoj. Por nëse vjen mësua që nuk ka problem të tillë, atëherë po gënjeni veten jo mua. Thash që ka televizione, janë shumë të fuqishme, bëjnë punën e tyre, kanë shumë më të e për fuqi, se sa që thonë, për bëjnë punën e tyre. Ka media tradicionale që bëjnë punën e saj. Ajo për të cilën fola ishte xhungla e medias online. Jo flisni për prokuror, për gjyqtar, po si. Po ju them, i vetmi rregullim që u përpoqëm të bënim është që të regjistroheshin, vetëm që të regjistroheshin. Që faqja e internetit të kishte një fytyrë, po edhe kjo nuk u lejua. Tani, po ju flas për familje. Ju nuk më njini, nuk keni asnjë ide. Përse më karakterizoni se t'ju, sepse nuk ju pëlqeu fjala ime, apo nuk jeni dhe akord me fjallën time. Jo, jo, unë nuk ju ndërpreva. Unë nuk ju ndërpreva. Mirë? Hytë në këtë salë, duke menduar që unë jam i vetmi që nuk jam autokrat, dhe tani dilni nga kjo salë duke menduar që unë jam i vetmi autokrat, po si e krijoni këtë mendim? Si mund të karakterizoni, ti karakterizoni të gjithë njësoj? Doni të dini për djalin tim? Po, unë ju thash, se cila do t'ishin akuzat. Mund t'ju them edhe më shumë. Çështja është, në qoftë se, doni t'i thoni, gjithkujt në botë, atë që mendoni, duhet të jeni të aftë, të dëgjoni atë që farë të tjerët mendojnë, duhet jeni të aftë të bëni këtë me respekt. Mungesa e respektit me zhurma të tilla e me duar trokitje mund t'ju rrit adrenalinën, mund t'ju bëjë të ndiheni më purr, por nuk bën ndonjë dallim. Un kam mendimin tim dhe po ju them. Un kam mendimin tim dhe kam të drejtën ta kem këtë mendim sepse e njoh këtë gjë. Kam qenë në anën e botuesve, të gazetarve dhe kam luftuar për lirinë time të shprehjes. Mund të kisha paguar një çmim të lartë për të, pa ta fat. Pra, askush nuk mund të më ndaloj të them atë çfarë mendoj. Tani për çfarë më ftuat? Të them se çfarë mendoj apo t'ju them se sa i mirë jam bërë? Unë jam ai që jam, pikë. Kur vjen fjala pastaj për autokrat, për njërën apo tjetrën, mund t'i rrëfeni histori tuaja, s'kam asnjë problem me këtë. Asnjë problem. Por respekti. Respekti është domosdoshmëri.
Në rregull, unë nuk fyeva askënd, ndërsa ju fyet. Dhe ju presupozohet të jeni gazetari, unë presupozohet të jenë politikani, ky është dallimi. Kështu që tani, besoj e kuptoni, se kush është autokrati dhe kush është gazetari. Faleminderit